15 ditë i dytë i muajit korrik ka përkuar dhe me nisjen e fluksit këtu në pikën kufitare të portit të Durrësit. Në arkun e 5 ditëve të fundit janë përpunuar mbi 12.000 pasagjerë dhe rreth 3.800 automjete. Për të përballuar fluksin e lartë, tragjetet e linjës Durrës-Bari dhe Durrës-Ancona kanë nisur lundrimet e dy fishta. Për të menaxhuar situatën, duke shmangur radhë të gjata në këtë periudhë, porti më i madh në vend punon me 19 sportele. Fluksi i udhëtarëve nisi gjatë fundjavës. Shumica e pasagjerëve janë emigrantë shqiptarë që jetojnë dhe punojnë në Itali dhe kthehen për të kaluar pushimin në vendlindje. Por gjithashtu nuk mungojnë edhe turistët italianë, por jo vetëm të cilës zgjedhin Shqipërinë për të pushuar, ndërsa hyjnë në vendin tonë duke udhëtuar nga deti. I lartë ka qenë po ashtu dhe numri pasagjerëve që kanë dalë nga porti i Durrësit drejt brigjeve italiane. Ndërkohë në ditën e vijim pritet që fluksi të jetë më i lartë dhe piku të arrihet gjatë muajit gusht.